për shkak qytetarit thjesht nuk ka mundësi për zgjedhje vaksinës. Nëse je doktor politikan, atëherë cilën dush firën vaksinës e merë. Nëse je qytetarit thjesht, refuzuar, nuk ka pas mundësi aty për zgjedhjes në aplikim. Kur kemi ardhur këto, na kanë imponu veç astra. E cila ishte arsyeja? Arsyeja është se kur një politikan ka mundësi për zgjedhje, edhe një qytetar dhe të më pas mundësi. Jo, veç tanë, veç 22 e para jo. Nuk kemi tha sasit mjaftueshme. Unë po ta me marë Pfizer-in, po më tha duhet më prit. Kur të vinë tjetër herë, e bona terminin. Këtu më tha nuk ka. A ka, s'ka, nuk di, mu më tha një mjek, aty tha s'ka. U bat shumë me AstraZeneca. Po, e nuk di, mu nuk më tha as kur vjen, vesh në qëfë tha se dënë me marë, sëtë. Mund është me marë që tonë, në që se zdënë, mund është me pritë, po të duhet me bo tjetër termin. A me mira me kjetë që se di. Unë e qashtu po ta me marë që tonë, po, me qefë. Si mas dëshirës të enve, kësha marë që tonë. Po thanë s'ka. Hajde një ame. Po kishte vesh që AstraZeneca. Do të Pfizer nuk kishte, vetëm AstraZeneca kishte. Kishte në njëftun dhe në apritë të ndeshenu me marë, apo jo. Po do thotë nuk veç AstraZeneca ka.